nuk kanë polemizu gjatë kësaj kohë sa ishte kampanja me atë kundërshtarën time, me atë mendim dhe emra. Ermira, tregoje shqiptarve, cili është mbi emri i ti vërtet. Ermira Mementi, Ermira Popovska. Nuk votojnë shqiptarët Popovska. E ke gabim, nuk mund t'i friksoni, sepse 40.000 leonet e PDSH-s do t'i mbrojnë edhe 120.000 tjerë që në listën 7 prill do t'i vërë.